Shumë mirë, organizimi shumë i mirë, e ke udhëheq ti shumë mirë. Jam falenderuse shumë prej teje e stafit tënd. Sa ka qenë në luftë, a ke mujtë me kontaktu, sepse unë kam Po, dëgju se ti e po. konë shumë afër në familje. Po, kom fol edhe në Maqedoni ko kom fol. Si ka pas 2 ditë para se me u vra, kom fol me ta. Edhe ko plagos Maqedoni u kam plagos një herë, e kom bisedu me ta, e kom vrejt në zonë, ku ka fol i kom thonë, a, i plagu më nasan jo, tha për motra jeme, tha, jem fto, tha pak, a i shkon i plagu me. 2 vjetë u kom pra mi. Faleminderit, s'po punoj ma shumë, ti je krenare me parë, sikurse gjithë ne që jemi krenare me parë.